I paguan të qëra në apartamentit, aktori njohur akuzohet se ka abuzuar seksualisht me mbesën e ti. Prej më shumë se një viti në shtetet e bashkurat Amerikës ka nisur vala e akuzave për ngacmime seksuale në radhët e Hollywoodit. Aktor të shumë të janë akuzuar për ngacmime të tila. Në radhët e tyre është përfshirë dhe emri aktorit Morgan Freeman. Ai akuzohet se ka ngacmuar seksualisht mbesën e tij, e cila sot nuk jeton më pasi u vra nga i dashuri i saj. Deri më tani aktori ka mohuar çdo akuzë të ngritur ndaj tij, ndërsa 33 vjeçaria ka treguar para se të ndronte jetë se donte atë si një gjysh. Aktori kishte një marrëdhënie të ngushtë me mbesën e tij, ndoshta për faktin se ajo ishte aktore dhe shoqëronte në evente të ndryshme. Madje ai paguante edhe qira në apartamentit ku ajo dhe i dashuri që i mori jetën jetonin së bashku.